Kur të vendos duar në kokë ishin të gjitha. Kështu që sidomos të dhënat që arritëm të merrnim nga drejtuesit e policisë së shtetit dhe nga dokumentat dhe ballafaqimi i dokumentave me atë që ka ndodhur, ishin llahtarse, nuk gjej dot shpreh tjetër për të kuptuar se si mundet që jo vetëm ta keq përdorin në këtë nivel policinë e shtetit dhe ligjin, por të jenë edhe të papërgjegjshëm për të thënë që këto janë gjëra që ndodhin. Faleminderit. Faleminderit. Ky është intervista e kolegut Osman Stafa me zotin Saliani. Ne do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare, pas pak do të jemi në hapësirën e ftuarit të ditës. Në muan studio është ish ambasadori Zef Vushati.